Përshëndetje shikues dashur të emisionit Fshati Jon. Kësa here jemi në fshatin Landovic të komunës së Prizrenit. Këtu lula për shoq që dikush është marrë, ai ja janë tuat. Po unë zakonisht mirë ashtu mos e jasi. Me lula. Kam marrë pa. Po. Kush mirret me pastërtinë e fshatit e kësaj ure? Me pastërtinë e fshatit të dhëtur mirremi vetë në banorët. Me mujtë mi pru investor të ri, t'jashtëm me qenë fabrika, me në këthiri rinia në Kosovë, se pari një s'ka jetë këtë vend. Do t'jesëm vish dy kategori do t'jesëm në Kosovë. Unë ka njerë bëjë garë qëtë dhe plestë. Në shumë, pëmë ka, i kemi mjallë ta, i kemi rëgullu këtë stratin e ujit, e kemi rëgullu e shumë jetë.